E filluam me miq të dashur këtë takim të sotëm duke folur për vigjilien e kuvendit të 11 dhjetorit, kuvendit kombëtar, një moment i shumë pritur që ka ndezur tensionet dhe ka gjallëruar në fakt politikën shqiptare veçanërisht në muajt e fundit. Është vërtet. Flamën e impact kemi zgjedhur për të bërë këtë diskutim të fundit para 11 dhjetorit, një panel që në një farë mënyrë është përfaqësues edhe gjeografikisht të gjitha zonave të Shqipërisë. Kemi zonjën Albana Vokshi, deputete, zonjën Gencë Deromenaj, kryetar i Partisë Demokratike në Vlorë, dhe zonjën Mimoza Hajdarmata, ish deputete antare e Këshillit Kombëtar dhe studente. Dhjetorit, kënaqësi që kemi të tre. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes së tretë, doja ta filloj në fakt me një kundër pyetje, duke se vizita e Escobarit Gabrielit, jo atit serialeve Netflixit, do të shënonte, le të themi, një pikëthese në atë që mund të ishte legjitimimi i pozitës së Zotit Basha, e megjithatë nuk e prodhoi një efekt të tillë, madje të paktën për ata që janë delegat, antarë mbështetës të Partisë Demokratike, duket se dha efektin e kundër të mobilizimit, si që kanë dhënë në fakt të gjitha lëvizjet e Kupolës Blo. A si e lexoni ju dhe a patët një ndikim nga ajo vizitë e djeshme? Filloj me zonjën Vokshi, më pas zonja Hajdarmataj dhe besoj na mirë kupton zoti Deromenaj në fund. Patjetër. Atëherë, nuk besoj që do kishte ndonjë ndikim, në cilin do rast ishte një vizitë rajonale. Para se të vinte në Tiranë, zoti Escobar ka ndaluar dhe në Shkup, për më tepër që dje ishte dhe një dita ndërkombëtare luftës ndaj korrupsionit, pra kishte një ngjarje ndërkombëtare për të folur me alatin ton më të madh, Amerikën, për luftën ndaj korrupsionit që ka qenë objektivi i qeverisë, edhe në kohën që qeverisë nga Partia Demokratike dhe hapa të mëdha në këtë drejtim janë bërë në 8 vjeçarin e kryesuar nga Partia Demokratike dhe zoti me kryeministër zoti Sali Berisha. Edhe opozita ka takuar përfshirë edhe zotin Basha, kanë takuar vazhdimisht zyrtar të lartë, mund të përmendim këtu e mbani mend edhe foton me Trumpin, apo kanë takuar Palmerin. Por demokratët në fund të fundit nuk është se kanë përfituar një gjë direkte nga këto takime, dhe në fund të fundit takimet, këto lloj takimesh nuk është se sjellin vota, apo jo. Vizitat nuk janë përkthyer në vota reale. Ndaj puna, siç ka qenë para vizitës së Escobarit, po vazhdon për të konkluduar nesër në orën 10 me kuvendin më të madh ndonjëherë, me kuvendin historik të Partisë Demokratike në Air Albania. Zonja Hajdarmataj? Atëherë, në fakt, përveç ditës që thot Bana, ka qenë dita kundër korrupsionit, e gjithë java ka qenë java integritetit, dhe ne mës shumë të dje pam një kryetar akoma në detyrë të Partisë Demokratike pa pikë integriteti. Unë vetëm kështu e lexoj ditën e djeshme, gjithatë pritshmëri sikur çfarë do ndodhte, sepse ne demokratët të paktën, nëse do quaj korrupsion shitja që i ka bërë gjithë demokratëve, gjithë Partisë Demokratike, gjithë opozitës Lulzim Basha tek Edi Rama, atëherë ky është një korrupsion shumë më i rrezikshëm për shqiptarët dhe për ne demokratët. Zoti Deromenaj? Besoj, përveç mbi emrit interesant, nuk është se do i këtë prodhuar një emocion të veçantë as antarësisë edhe shqiptarëve ardhje e zotit Escobar në Shqipëri. Një procedurë standarde besoj në vizitave rajonale që kryejnë të gjithë diplomatët e nivelit të zotit Escobar. Ne vazhdojmë punën tonë në organizimin dhe në qëllimin kryesor që të shkojë sa më mirë puna e ditës 11 dhjetore, kuvendit historik, e ditëlindjes së dytë të Partisë Demokratike, do të thosha. Dhe këto gjëra nuk na shqetësojnë fare. S'kemi nevojë të merremi me ardhjet e askujt apo e cili do diplomati tuaj për të zgjidhur punën tonë të brendshme.
Por para se shkojmë tek data 11 dhjetor, çfarë duhet presim nga kjo datë, çfarë do të ndodhë atë datë, do të shohim se çfarë ka ndodhur pak këto 8 vitet apo 4 vitet e fundit. Zoti Bylyk Bashë në fakt bëri një shkrim shumë interesant ditën e djeshme, e publikoi në rrjetet sociale, e publikuam edhe ne në hapësirën e syrit.net, në cilin në një farë mënyrë bëri një shtjellim kronologjik të atyre vendimeve, të cilat duke filluar nga 16 shkurti 2017 vendimit për ngritjen e çadrës e në vijim, të gjitha njëra pas tjetrës, vendime të cilat sipas tij u morën duke mos pyetur asnjëri dhe duke mos treguar se edhe cilët ishin këshilltarët, e thekson zoti Bylyk Bashi këtë, e sollën situatën në këtë situatë që jemi tani. Pyetja ime është, si keni përjetuar ju të tre këto 4 vite? Keni ndani atë që ka publikuar zoti Bylyk Bashi, pra gjithë ato shqetësime, mungesën e transparencës, ato vendime të cilat njëra pas tjetrës e sollën situatën, humbje pas humbje sollën situatën pikërisht në këtë pikë tani në prag të kuvendit. E filloj me zonjën Albana, zonjën Hadarmajta dhe më pas me zotrin. Un kam qenë dëshmitare e pjesës më të madhe në fakt të diskutimeve ose të mbledhjeve të grupit parlamentar. Mund t'ju konfirmoj që duke filluar që nga futja në çadër, i cili ishte një vendim i marë pa transparencë, pa vendimarrje të strukturave, apo dalja nga çadra, apo lënia mandateve, pavarësisht se është bërë një diskutim i gjatë në grupin parlamentar, por ju kujtoj që një vendim ishte bërë vendimarja, ishte marrë vendimarja nga zoti Basha 2 ditë më parë, ishte lançuar në media dhe si kryetari i Partisë Demokratike, ai kishte marrë vendimin që do liheshin mandatet. Dhe mbasi e ka bërë fakt të kryer, më tej është mbledhur grupi parlamentar, në të cilin dua t'ju informoj edhe një herë që grupi parlamentar ka qenë në unison për lënien e mandateve, përveç zotit Berisha, i cili theksoi me shqetësimin më të madh nëse merret kjo mas ekstreme. Lënia e mandateve ka ndodhur vetëm një herë në Itali në vitin 1923 nga opozita italiane, ndaj e tha që duhet të siguroheni që nëse merret ky vendim ekstrem, duhet që të vazhdoj të vijoj me protesta dhe me aksione të forta opozitare. Po gjithsesi, ishte marrë vendimi paraprakisht para se të shkonim dhe të bënim mbledhje në grupin parlamentar. Po ashtu edhe për mos pjesëmarrjen në pushtetin lokal, e kështu me radhë, nuk ka pasur transparencë në vendimarrje, nuk ka pasur kolegialitet në vendimarrje, shpesher janë bërë thjesht fakte të kryera, pasojat e të cilave, ne tashmë po i shohim. Dalja nga parlamenti ka rezultuar që ishte një nga vendimet më të këqija të opozitës, sepse doli jashtë çdo institucione. Apo mos pjesëmarrja në zgjedhjet lokale. Pra, janë vendime të cilat jo ne që jemi në kryesi apo grupin parlamentar të Partisë Demokratike, po demokratët e thjesht, ato që na kanë mbështetur që në krimin e Partisë Demokratike deri më sot, kanë më shumë se 8 vite tashmë që i vuajnë. E kuptoj, Hadarmajta? Atëherë unë në fakt vetëm nga viti 2015 deri në 2017 kam qenë deputete në parlament. Ndaj njëtin mendim si që dhe zonja Vokshi e tha, nuk grupi parlamentar në periudhën kur unë kam qenë mblidhej ashtu si që ditë mbledh zoti Basha. Edhe kur kishte në një zë kundër, kam parasysh këtu kohën kur zonja Topalli ishte i bënte një oponens goxha të fort për zotit Basha, për aksionin opozitar, apo edhe deputet të tjerë, askush nuk lejohej të replikonte më mbrapa, zoti Basha ngrihet më një herë, është modeli që rrjeshton si mësuesi nxënësit, flet vet, flet para kamerave dhe pastaj largohet. Vendimarrjet e tjera janë thënë e stërthënë, kam parasysh këtu vendimarrjen bas protestave për të hyrë më një herë në çadër dhe atë artikuluar sikur ky është vullneti bazës, okay, ne e
kemi ndjekur pastaj në çadër 3 muaj dhe ju në qose keni ndjekur të gjitha foltore, të gjithë demokratët këto po artikulojnë që ndjehemi të tradhtuar, ndjehemi të fyer, të papërfaqësuar me atë çka vendimarrjen apo marrveshjen e 17 majit dhe të tjera që kanë pasuar, por duke qenë e lidhur shumë edhe me bazën, me strukturat, unë kam përfaqësuar tropojën në parlament, dëmi më i madh ka qenë ai mos pjesëmarrjes në zgjedhjet lokale. Ti lëshosh të gjitha pushtetet e Edi Ramës, nuk ka tradhti më të madhe. Dhe kjo, për hir të një aksioni apo të një lufte që nuk filloi kurr nga Zoti Basha. Kështu që nga humbja në humbje dhe jemi këtu sot me një lider që vetëm na udhëheq drejt humbjeve dhe nuk përfaqëson më asgjë për demokratët. S'ka ardhur ende shtatori, zonja alarmante. Zoti Deromemaj, fjala për ju. Që mund të thuash për vendimarrjen e Zotit Basha? Besoj se është, ka qenë një vendimarrje të paktën për gjatë gjithë kohës që unë kam qenë antari i kolegjit kryetarve. Një vendimarrje që thjesht në është komunikuar, është tentuar në Zotit Basha të na bindi, dhe i diku na ka bindur. Kuptohet që ne kemi diskutuar në performat e partisë, por vendimi tashmë ishte marrë. Ne si kryetar degësh kemi qenë pjesë e një strukture të krijuar nga Zoti Basha, një strukturë këshilluese që qëndron pranë kryetarit të partisë. Por që në fakt kemi qenë thjesht zbatuesit e verbër, do të thosha unë, të Zotit Basha. Kemi besuar tek vendimarrja, nuk kemi pyetur, ç'është e vërteta. Kemi besuar, por të gjitha argumentet që Zoti Basha ka nxjerrë në vite, për gjitha aksionet drastike do të shohim të Partisë Demokratike, vendimarrja besoje personale apo një rreth i të ngushtë të Zotit Basha, të gjitha argumentet e tij nuk kanë rezultuar të vërtetë. Dhe për mos ta zgjatur më tepër, përfshi dhe fashathemet e 2 muajve të fundit ose argumentet. Nuk duhet merrem me thashë, themi mjafton të kemi faktin tashmë që ne jemi në opozitë. Dhe një nga arsyet kryesore që ne jemi në opozitë është leadershipi i Zotit Bashk. Kam një kuriozitet në fakt që është në nivel personal për secilin prej jush. Sigurisht është tronditur, le të themi, dhe nevritur një pjesë e madhe e opinionit publik, nuk po flas këtu për mbështetjet e Partisë Demokratike, por për ata që ndjekin zhvillimet dhe kanë parë, le të themi, një fushat promocioni, kanë parë një fushat mbrojtje nga ata që janë analistët pro-qeverisë, madje analistët, le të themi, më në shërbim të kryeministrit Edi Rama, cilët tani më kanë dalë hapur në mbrojtje të Bashës, po dëgjojmë argumente që edhe pse nuk qëndrojnë, hidhen dhe lëshohen në diskursin publik lirshëm. Si u bën juve si, le të themi, njerëz që kanë bashkëpunuar me Bashën, njerëz që kanë vendosur të mbështesin lëvizjen e foltores për një PD të re, më ndryshe dhe sigurisht me Zotin Berisha si një nga kandidatët potencial për kreun, ose si u bën të ndiheni personalisht? Nuk e di kush ndjen të filloi i pari, po e bëjmë më demokratike këtë herë pa përcaktimin e radhës. Ishte e pritshme? Nuk, unë personalisht nuk kam asnjë çudi që mbështetet nga gjithë analistët apo mediat që mbështesin kryeministri Rama apo të majtën. Për këta analist apo gazetar apo media, të cilat i shërben Edi Ramës, e rëndësishme është të mos kenë një forcë politike, pra një opozitë fortë, një opozitë e cila do të çojë Partinë Demokratike në pushtet. Ndaj të janë bërë të gjithë bashkë, ju e shihni, edhe mesazhi shpeshherë është i rekorduar i gjithëve atyre për të sulmuar fotoren, për të hedhur akuzat të pabaza apo mashtrime apo fake news, siç i themi neve, kundrej foltores apo mbështesë të foltores. Por kjo nuk na prish asnjë punë. E përmendi dhe Genci, ne po vazhdojmë punën. Demokratët janë të entuziazmuar për herë të parë mbas 8 vjetësh, ju është rikthyer optimizmi, është rikthyer shpresa që në datën 11 do të bëhet rithemelimi i Partisë Demokratike, ngritja e Partisë Demokratike për një Parti Demokratike më të fortë, më të hapur dhe më të bashkuar. A mund të kemi një informacion më shumë në lidhje me mënyrën se si do të organizohet ky kuvend?
në datën 11? Si do tjetë agenda dhe çfarë pritet të dalë në fund të ti? Jetë kuvëndi i demokratëve, janë vetë antarët, delegatët e kuvëndit kombëtar të cilët e kanë kërkuar. Tashmë ka shkuar mbi 5.000 numri atyre që kanë firmosur, po tashmë do të vinë shumë prej tyre që nuk kanë firmosur. Jam e sigur që Moza dhe Genci kanë prej tyre që kanë shprehur dëshirën për të qenë prezent në datën 11 pranesër, edhe pse nuk kanë firmosur. Është bërë me dije që do të fillojë në orën 10. Në stadiumin Air Albania, ishte pa mundur në asnjë prej ambienteve të tjera të futeshin qoftë delegatët mbi 5.000 delegat apo dhe antarë partizantët po dhe të ftuarit e Partisë Demokratike. Do të jenë delegatët të vendosur në një ambient krejt të ndarë nga pjesa tjetër e të ftuarve, duke qenë transparent të plot për numrin e delegatëve, për forumin, për votimet që do bëhen aty, do ketë vetime shumë të rëndësishme të cilat do të ndërmerren nga vetë antarësia. Dhe së fundi do jetë mëtej një hapësirë e lirë për çdo demokrat që do dojë të Zotrin të nderuar, eksponentët e Partisë Demokratike, vetë Zoti Berisha, le të themi që e kanë bërë qartë për publikun se fakti që lëvizja e foltores ka një bazë ligjore të shëndetshme dhe reflektohet në statut, edhe pse Zoti Bardhi e anatemon, kundërshton, vazhdon me artificat e veta. Çështja është dhe shqetësimi kryesor i gjithë publikut që e kanë ndjekur lëvizjen e foltores dhe me shqetësim atë që ndodh në PD, sigurisht e lidh me faktin se si këto ndryshime, të cilat do të merren nëse do të implementohen në realitet. Një diskutim në një nga deklaratat që ka dalë dhe ka qarkulluar thotë që nga stadiumi te PD-ja, si do të ndodhi me aspektin e legitimitetit, pra për të imponuar këto dhe për të qenë të gjithë pranuara vendimet që do të merren nesër në stadiumin kombëtar. Zoti Deromema, nuk e di nëse mund të e shpjegoni në këtë kontekst? Si fillim, dua të përgjigjesha njërë për atë pyetjen tuaj të parë, në lidhje me faktin interesant të investimit të gjithë opinionistëve të majtë dhe mbështetësve klasik të 8 viteve të qeverisë Rama. Po. Personalisht dua t'i falenderoj, po na bën një po na ndihmojnë shumë neve që e kemi nisur këtë televizion. Nuk nga bëm përshtypje fare, besoj është një surpriz për qytetarët, po për ne demokratët që i dim dhe i njojnë pak punët më nga brënda në parti, nuk është se është në një qudi e madhe. Edhe thjesht doja t'i falenderoja për gjithë punën e mirë që po në ndimojnë shumë. Keni nëjtë preferuar këtë për kryzitet me qemi dhe këtë qështje? Sinqerisht nuk është se kam një preferuar nga ta. Okay. Një këtemi pyetje se kam përshtypjen është pikërisht pjesa më e rëndësishme e gjithë debatit, pra legitimimi i ndryshimeve statutore që do të arrijë nesër. Flavio, përgjigja klasike e përshtritur në 2 muaj, partia nuk është letra. Partia është frymë, është idealja, është parime, është organizimi i gjithë këtyre njerëzve që pavarësisht se më çudit në këto 2 muaj jam çuditur shumë me zotin Basha, për një ashtyet vetme se si mundet të mohoj ai gjithë ata demokratë që ka punuar për këto 8 vitesh me ta. Të mos na njoj zoti Basha, ne unë e mirë kuptoj zotin Bardhi se nuk na njeh, se s'ka si të na njoj. Dhe nuk flas për mua në vetë parë, po për antarët apo delegatët apo struktura drejtuese të Partisë Demokratike, por zoti Basha të paktën e ka takuar qoftë edhe një herë në vit një antar kryesie, një drejtues strukture në PD. Kështu që si mund të vazhdojnë këta të diskutojnë akoma legitimitet? Tashmë është fakt, demokratët nuk e duan më zotin Basha, dhe gjithë shpurën e ti rreth e rrotullat të. Nuk kanë më besim të kaj. Çdo diskutim tjetër është i kotë. Legitim apo jo, nëse do të shikoni se sa legitim është. Zonja Hajdar Matej, është një diskutim, më vjen keq, është një diskutim që nuk duhet dhe ju nuk duhet i mshoni më. S'ka më diskutim legitimitet. Demokratët tashmë kanë vendosur. Edhe unë do doja të ndaloj të pyetja që bëtë në fillim, se më pëlqeu vërtet dhe është një gjë që ne po e shohim për ditë. Mendoj që është
shërbimi që po ja kthejn, shërbimi që Lulzim Basha i ka bërë Edi Ramës edhe mazhorancës për të vazhduar, për qëndruar edhe një mandat në pushtet, po ja kthejn brapsht. Ai me gjithë deputetët e majt, edhe ndjenin tim edhe ata kanë porosi që ta ndihmojnë Bashën në këtë sprov, dhe të gjithë analistët, mediat pro mazhorancës po e provojnë për ditë këtë dhe ne, po, ne, për ne s'ka asnjë diskutim më, se të mbrohesh nga batonin që ose doje një emër, apo analist që janë shumë afër, gjithmonë kanë qenë afër Partisë Socialiste apo Edi Ramës, kështu që është thjesht po i kthejnë mbrapsht një shërbim që ai u ka bërë, duke i mbajtur në pushtet. Ndërsa për legitimitetin, do doja ta përcjell një mesazh ndoshta shumë të thjesht për zotin Basha. Vula nuk është një karamele që i jepet një fëmijë për ta pajtuar kur qan. Vula e partis, apo edhe selia, apo çdo edhe logoja, edhe çdo gjë i përket demokratëve. I përket bazës, i përket antarësisë. Dhe tashmë mbi 5.000 delegat që kanë firmosur për të mbledhur kuvendin në datën 11, për të marrë vendime të rëndësishme për fatet e forcës tonë politike të opozitës të Partisë Demokratike për në të ardhmen do vendosen me datën 11. Nuk është Lulzim Basha apo gjithë ata që i ka rreth e rrotull, që i ka emëruar dhe janë në paligjshmëri, që vendosin, shantazhojnë, fyejnë apo e mbajnë dot peng Partinë Demokratike. Kështu që çdo gjë është do jetë, më besoni, 11 dhjetori do jetë një kuvend historik edhe për nga transparenca. Çdo kush do ketë mundësi t'i shikoj tashmë edhe kur ka dyshuar t'a shikoj çdo delegat me bexhen e tij në qafë që futet, pozicionohet në vendin e vet, votimi do jetë totalisht transparent, mandati është me një barkod që lidhet drejt për drejti me kartën e identitetit, askush s'mund të votoj për askënd, askush s'mund të pretendoj se është dikush tjetër, apo çdo gjë që çdo mendje mbrapsht mund ta mendoj se do ndodhi, do jetë aty për ta vërtetuar të kundërtën. Kështu që pavarësisht motit, unë lutem shumë që motit na favorizoj përderisa energjinë kemi kaq shumë pozitive për për nesër. T'jeni aty, ta ndiqni, transparenca do jetë ajo që do mbylli gojet e gjithë atyre, edhe skeptikëve, por edhe keqdashësve. Kështu që vendimarrja është e shumicës. Statuti e ka parashikuar, nuk ka më, është shteruar si diskutim. Kur nuk e thret kryetari, kur nuk e thret kryesia, e thrasin 1/4 e delegatëve. 1/4 e delegatëve kanë muaj që e kanë shprehur këtë vullnet dhe me kalimin e ditëve janë bërë më shumë se sa gjysma. Kështu që nuk ka mundësi një person apo disa persona të mbajnë peng partinë, vulën apo selin, se asë një gjë tjetër së mbajnë do të më pengë, sepse çdo gjë ligjore do ndodhin nesër në datën 11. Okej, okay. Zonja Vokshi, Zoti Berisha gjatë foltoreve të ti e ka quajtur her pas here, Zoti Basha ka konsideruar peng. Edhe eksponentë ndryshëm të, le të themi, Partisë Demokratike, kanë aluduar se ai rakordon me Kryeministrin Rama dhe ka madje edhe marrëveshje të fsheta me të. A do të vijë një moment kur këto, le të themi, akuza ndaj Zotit Basha do të jetë më shumë dritë ndaj këtyre akuzave, apo do të lihet kjo çështje, le të themi, me largimin e tij nga Partia Demokratike? Njerëzit duan të dinë nëse është luajtur fshehura dhe pisët në kurizën e tyre. Flas për ata që i kanë dhënë votën Zotit Basha në rast se kjo është e vërtetë. Pra çdo të bëhet pikrisht me këtë lloj gjëje në mënyrë që një situatë e tillë, nëse është e vërtetë, të mos përsëritet në një të ardhme të afërt apo të largët qoftë. Dua të ju them që unë Zotin Basha e njoh që nga viti 1999 kemi qenë bashkë në të njëjtën kohë në Kosovë. Ai punonte për Urmikun, unë punoja për USAID-in. Dhe mund të them pa asnjë dyshim që ishte një mik i mirë, ishte një nga ata të rinjt që janë, le të themi, ndër më
të talentuarit në fushën e tyre, që kishte bërë përpara në karrierë dhe në UNMIK. Pra kur ka ardhur në 2005 në Partinë Demokratike, pavarësisht se e ka pasur të vështirë sepse si i ri që ishte, nuk është se kishte shumë hapësira dhe ka qenë Zoti Berisha i cili ka krijuar hapësirat e tij. Popit që ishin 40 të rinj, të reja, apo persona me eksperiencë jashtë vendit, kryesisht jashtë vendit, po dhe në Shqipëri, po të sjell një frymë të Partisë Demokratike. Unë kam pritur personalisht që kisha një kryetar partie, e kam mbështetur në mënyrë të vijueshme, pavarësisht se i kam thënë mendimet e mia, kundër për shumë nga vendimarrjet e tij, nuk e kam bërë të zëshme dhe sigurisht në këtu në pikën ku jemi kemi dhe ne gabimet dhe fajet tona, por në momentet të caktuara duhet punosh për partinë, duhet të kalosh atë mërzitjen personale apo mendimin personal në mënyrë që partia të ecë përpara, sidomos në raste fushatash. Por un kam shpresuar në pasin e një lideri modern, një lideri perëndimor dhe demokratik, dhe vendimet e fundit, jo vetëm të fundit, vendimet që sapo i përmendëm pak më përpara, po dhe vendimet e fundit që ai ka marrë me njëherë mbas shpalljes së lëvizjes Foltorja, kanë qenë krejt jo demokratike, kanë qenë përçarse, pra kanë çuar ujë jo në oborrin e demokratëve, por në të kundërt, në oborrin e Edi Ramës. Automatikisht dhe logikisht, një lider që nuk punon për strukturën e vet, nuk punon për demokratët, të cilët e kanë ndjekur prej 8 vitesh minimalisht, ditë natë 24 orë, të përçash partinë, të bësh një antikuvend, në vend që të vish si kryetar dhe të ndjekësh vullnetin e strukturave, apo përkundrazi të injorosh problemin sepse Zoti Basha, sot që ne flasim, po mundohet të injoroj që ka një problem në Partinë Demokratike, që do mbledhin një kuvend në 18 dhjetor dhe ai është kuvendi, po jo, nuk është kuvendi 18 dhjetorit, që është marrë vendimi nga një kryesi ilegjitime, me vetëm 28 vota, nuk mund të jetë legjitim. Legjitimi është ai që kërkon antarësia, demokracia është votë. Dhe ajo që tha dhe Genci pak më përpara e përmendi dhe Moza. Zoti Basha është në pikën më të ulët të mbështetjes brenda Partisë Demokratike, por derisa demokracia është vot. Unë e kam ftuar dhe e ftoj edhe një herë Zotin Basha. Të vi nesër në kuvendin e thirrur nga delegatët, mbi 5000 delegatë ka thirrur kuvendin. Ka letë përballet me votën e demokratëve. Demokracia është 50+1. Nëse Zoti Basha nuk e ka më këtë mbështetje 50+1, atëherë Zoti Basha duhet t'iki në shtëpi, ta lëshoj karrikën, të lëshoj. A do të jetë kjo 50+1 edhe në grupin parlamentar zonja Vokshi? Dhe me që se më pyetët nga Air Albania në PD, po, në PD, sepse do jenë antarësia që do të vendosi. Është antarësia që ka mbarë në dorë fatet e Partisë Demokratike. Është antarësia që do votojë nesër ndryshime statuore. Çdo gjë është bërë bazuar në statut. Çdo gjë do bëhet bazuar në statut. Dhe Zoti Basha do jetë i detyruar që t'i bindet vullnetit të demokratëve. A është ky vullnet edhe në grupin parlamentar 50+1? Apo mendoni se do të keni një vështirësi me grupin parlamentar sigurisht të dalë nga lista Basha? Nuk kemi asnjë vështirësi. Neve, unë si kryetare Lidhjes Demokratike të Gruas, sigurisht ndjek vullnetin, dëshirën e mbi 80% të delegatëve të Lidhjes Demokratike të Gruas, të cilat të jenë prezent nesër në kuvend. Pra, çdo kush, unë nuk i kuptoj dot kryetarët përtej atyre si Genci që kanë përqafuar Foltorën, nuk arrit të kuptoj ata kryetar apo dhe kryetare apo dhe ata deputet që kanë marrë votat e demokratëve, dhe sot janë pa demokratët, janë pa mbështetësit e tyre. Nuk e kuptoj dot ato kryetarë që kanë 70-80-90% të antarësisë që kanë shkuar në Foltore, apo që kanë firmosur për të ardhur në kuvendin e 11 dhjetorit, dhe nuk i ndjekin ato. Pra nuk arrita kuptoj të deputet. Çfarë përfaqëson deputet në qofë se nuk përfaqëson dëshirën dhe vullnetin e demokratëve të cilët kanë punuar, kanë bërë fushatën për të, janë përballur me krimin, janë përballur me bandat, janë përballur me shantazhet, kanë dalë nga puna, nuk e kanë marrë ndihmën ekonomike. Pra,
ku janë këta deputet që kërkonin vota më përpara dhe ju premtoni qytetarëve dhe deputetëve që do ishin me ata në ditë të mira dhe në ditë vështira. Por ka shpresë. Nesër do rilinde, do kemi një parti demokratike që në bazë të statutit të ri do ja përçoj vendimarrjen antarësisë, vendimarrjen reale. Absolut. Jo ato virtuale të Luci Bashës. Reale, do të jenë antarët e Partisë Demokratike që do të vendosin më tej për drejtuesit e tyre, qoftë lokal, por qoftë edhe qytetar. Do doja në fakt të bëja një pyetje personale për zonjën Mimoza dhe për zotin Genci për shkak se përfaqësojnë le të themi dy qytetet më të ngjashme të Shqipërisë për nga temperamenti, Baramcurrin dhe Vlorën. Kam përshtypjen ju keni qenë në fushat dhe jeni përballur edhe me atë që është elektorati gri, e kemi dëgjuar këtu në syri televizion, e kemi dëgjuar nga telefonatat e njerëzve të atyre që nuk janë mbështetës të Partisë Demokratike dhe ka pasur gjithmonë një ngërç, askush nuk donte një mandat të tretë Rama, ndoshta një pjesë e publikut s'ka dashur as mandatin e dytë pa diskutim. Dhe megjithatë ka pasur një ngërç pikërisht tek profili prej kryeministri i Lulzim Bashës. Si ndiheni në këto momente kur jeni ju nga njëta anë e Llogorës, a ju kujtohen deklaratat e qytetarëve që vore se çka diçka ky që s'po ngjit, a ju vjen keq që nuk e pat po aq herët sa qytetarët që nuk janë pjesë e politikës në fakt që kishte diçka që nuk shkonte, filloi me zonjën Hajdermatë më pas zoti Dërmema. Nëse ka ndodhur gjithmonë. Në fakt, më intrigoi pyetja që i bëre zonjës Vokshi dhe shumë shkurt do ndaloj pak tek ajo e para. Vendimarrjet totalisht personale të vazhdueshme të zotit Basha na kanë bërë ose kanë përcjell një lloj ideje, është harruar çka është më e rëndësishmja, vota që vjen nga kuvendi. Pra, nuk duhet ta anashkalojmë kuvendi nga një palëzjedhje. Në palëzjedhje e tjera, kuvendi është institucioni më i rëndësishëm në Partinë Demokratike. Aty merë, nga kuvendi del këshilli kombëtar. Nga këshilli kombëtar, pra prej votave të tyre kemi një këshill kombëtar. Nga këshilli kombëtar, si rregull, këshilli kombëtar duhet ishte ai që duhet të dakordsonte edhe listën e zotit Basha në çdo palëzjedhje të kandidatëve për deputet, pra duhet ishin ata që do ishin mirë njohës për votën që e kanë marrë në këshillin kombëtar. Atëherë, për te kësaj, edhe kryesia e Partisë Demokratike duhet ishte një kryesi e dalë prej votave të fsheta të këshillit kombëtar. I gjithë ky zinxhir është prishur tashmë nga zoti Basha, nga vendimarrjet e tij personale. Ai vendos kush duhet të jetë nënkryetaret, ai vendos kush duhet të jetë kryesia, ai tashmë po vendos edhe që të rrijë pafundësisht kryetari i Partisë Demokratike, edhe pse mbi 50% e delegatëve duan të kundërtën. Kështu që nëse ju jeni të shqetësuar po deputetët ku janë, nuk mendoj që është momenti për të shqetësuar, sepse më e rëndësishmja tashmë po shifet qartë. Delegatët, baza është për foltoren, është për ndryshimet e mëdha që do ndodhin në 11 nesër në kuvend, është për të larguar Basha nga kryetari i Partisë Demokratike dhe për t'i çelur rrugën një gare tjetër. Kështu që ne që jemi në bazë, që diskutojmë me njerëzit, të gjithë e dim forcën e votës. Këtë po duam ta përcjellim. Do jetë vota ajo që vendos, nuk janë njerëzit ata që duan mbajnë vulën, duan mbajnë pozicionin, duan mbajnë karriket me hir apo me pa hir. Ndërsa për sa i përket asaj që ta mbyll. Po, që ta mbyll këtë, është e vërtet që në fushatën e fundit kemi punuar fort, jo vetëm demokratët, por edhe pjesa gri, në fakt të lodhur nga qeverisja e zgjatur e narkoshtetit. Alternativa me kryetarin që ne kishim ishte një minus shumë i madh për ne. Jemi përpjekur të gjithë ta ngrem figurën e Lulzim Bashës. Të themi, shiko se ai nuk është si Edi Rama, Partia Demokratike, duke u përpjekur të ngrem pak figurën e Lulzim Bashës, ne i kemi revokuar kohën kur Partia Demokratike ka qenë pushtet nga 2005 deri në 2013 me veprat e mëdha që janë bërë në kohën e kryeministrit Sali Berisha, investimet e mëdha, hyrja në NATO, liberalizimi i vizave, pra të gjithë arritjet tona në kohën e qeverisjes Partisë Demokratike, jemi përpjekur t'ja u rikthejmë në vëmendje dhe të themi ne dimë të qeverisim.
Nëpërmjet kësaj jemi përpjekur edhe për të lartësuar figurën e Zotit Basha, por të gjithë kanë qenë të shumtë kanë qenë skeptik. Okej, ne nuk e duam më Edi Ramën, po kush do jetë ai që do qeverisë? Ky slogan i tmerrshëm i zgjedhjeve. Dero Memaj, besoj në Vlorë duhet të ketë pas batuta më interesante se kaq. Personalisht, Flavio, kam qenë nga ata që kam besuar të Zotit Bashën. Por e vërteta absolute është që në zgjedhjet e fundit e kemi pasur shumë të vështirë pikërisht këtë lloj mënyre fushatëbërje të Partisë Demokratike, të vetë Zotit Basha. Pasi personalizoj çdo gjë dhe ne duhet me të justifikuar pse ky është një alternativë. Kuptohet siç e thatë edhe juve, duke qenë se jemi në Vlorë, një model si Zoti Basha është akoma më vështirë për ta mbrojtur dhe për ta lartësuar, do të thonë si lider. Por që ne kemi punuar fort, por ky besoj se mund të ketë qenë një minus, por të gjithë ne që punonim për datën 25 prill, punonim për një gjë më të madhe. Punonim në radh të parë për veten tonë, për familjet tona, punonim për qytetin tonë, për Shqipërinë, për Partinë Demokratike. Nuk është se ne punonim thjesht për Zotin Basha. Bindja jonë ishte që ne po bënim një gjë të mirë në hir të mirës së përgjithshme. E vështirë patjetër. Të mbrosh Bashën është shumë e vështirë. Edhe sidomos në Vlorë. Mirë, ju falenderojmë të treve për pjesëmarrjen dhe gjithë kohën dhe momentin që ndatë me ne. Ju urojmë ditë të mbarë dhe sigurisht edhe kuvon të mbarë. Faleminderit. Faleminderit.